Po du me pyet për përgojim, nëse mundesh me ma shpjegu kur lejohet. Përgojimi është nga gjunahet e mëdha. Të përmendësh të metat e dikujt pa qenë ai prezent. Po pse me qenë prezent lejohet? Jo s'lejohet, po kur është vetë prezent, kërcet dajaku, i përgjigjet vetë, po kur është prezent, quhet gibet. Vaj e ka këtë gjën, po pse e ka pra është gibet. Se po mos ta kishte, quhet shpifje. Jo po unë ja kam thonë sy atij, po kjo justifikon që ta thush edhe mas synit. S'lejohet, është gibet. A ka raste që lejohet vetëm në rastet e mëposhme, kur e ke gjykata. Ti do tregosh çka ka ndodhur, quhet gibet. Kur është rast konsulence, kur dikush do më të morë mend për dikë, o thot atë bëj tregtim me filanin, atë hap gocën tim me filanin, se ma ka kërkuar dorë etj. Kur ai e bën haptas, ti s'mund të thosh është gibet me përgojë njëri i cili pin alkool në gjitha lokalet e Shqipnisë. Se mos e përgojo, se s'është përgojë zot një e bën haptas. Pra kur gjinoja është haptas, kur e ke për konsulencë, kur e ke për hall, kur e ke tek gjykatësi, kur e ke për të dalë nga sprova që mund të sprovuar për ti, ose do me rujt dikë nga soji i këtij sorollopi, në këtë rast e lejohet.